Suelçela. Ja ku dalin 26 statuse në Facebookun tim. E kam denancuar atë unë më shumë se të gjithë mediat. Merrni pak Facebookun e Lulzim Bash. Po ja ka përmend emrin një herë. Merrni pak tabulatet e bisedave ti me Sali Berishën, duke i kërkuar aman mos ja përmend emrin. Por natyrisht unë s'ndikohesha prej ti. I ka ngelur vetëm shpifja, trillimi dhe tërbimi. Në këto rrethana pengun e urdhruan të thras antikuvendin e datës 18.